I ftohti i polar që ka përfshirë vendin ka sjellë re shqiptare edhe në zonat e ulta dhe bregdetare të vendit, ku janë regjistruar dhe ngrica në rrugë. Megjithëse sotën qyteti bregdetar i Durrësit është zgjuar si rrallëherë në petkun e bardhësisë së borës, ndryshe nga ditët e tjera, qytetarët dursak kanë shfrytzuar motin për t'uar gëtuar, duke mos u penguar nga temperaturat e ulta disa gradë nën zero. Për shkak të kushteve atmosferike dhe temperaturave të ulta, kapiteneria e portit urdhëroi mos lundrimin të tragjeteve të linjës Durrës-Bari, Durrës-Ancona. Gjithashtu nuk do ushtroi aktivitetin e përditshëm as sektorit peshkimit. Për herë të parë, pas mbi një dekade, bora ka mbuluar dhe zonën e Mysëqes. Në lushjen e orët e para të mëngjesit, rreshtet e borës kanë krijuar shtresë bardhësie në të gjithë rrethin. Nuk janë konstatuar probleme me qarkullimin. Rreshtje bore ka pasur edhe në qytetin e Beratit dhe të Fierit. Në Korçë, bora ka vijuar me intensitet, duke krijuar vështirësi qarkullimit të automjeteve në rrugët nacionale. Qaf Ploç, Qaf Qarri dhe Qaf Thana është bërthirje nga ekspertët e rrugorës për qarkullim të automjeteve vetëm të pajisura me zinxhir. Ndërkohë shtabi emergjencave civile njofton se rruga e Voskopojës dhe Dardhës janë të hapura dhe rekomandohet përdorimi zinxhirve. Problem mbetet zona e Vithkuqit ku raportohet bllokimi rrugës në fshatin Panarit. Në qarkun e Elbasanit mbetet e bllokuar nga bora njësia administrative e Sëblevës, ku trashësia arrin deri në 50 cm. Ka vështirësi në qarkullim dhe bllokime të shpeshta në kthesën e Murashit në aksin Librazh-Elbasan. Në qarkun e Dibrës janë bllokuar rrugët në të gjitha njësitë administrative, ndërsa temperaturat kanë zbritur deri në minus 10 gradë Celsius. Është i qarkullueshëm me zinxhir, aksi Peshkopi-Tiranë. Ndërkohë që 10 makina kanë mbetur mbrëmë të bllokuara si pasojë mospajisjes së mjeteve me goma dimërore. Akset rrugore Bulqiz-Peshkopi dhe Bulqiz-Burrel kalohen me zinxhir me shumë vështirësi. Ura e Çerenetit, Klenjësh është e bllokuar, ndërkohë që disa fshatra janë izoluar dhe kanë mungesë të energjisë elektrike.